Jemi rikthyer përsëri në studio. E kemi nisur sot Vila 24 me këshilla se si të kemi kujdes nga pijet, pra le të themi në një farë mënyrë si të kemi kujdes me kombinimin e tyre. Hëngrëm dhe drek me që gatuam dhe tani çfarë duhet të bëjmë? Të mendojmë për të nesërmen edhe për ditët në vazhdim. Do kthehemi pas festave në normalitet, kështu që ndër të tjera duhet jemi edhe mirë fizikisht, mendërisht, psikologjikisht, mos ndihemi në faj, mos themi bobosa e kam tepruar, sta sjell veten në Terezie, të gjitha këto me radhë. Do të na jap si këshilla edhe informacione Alken Çuko, nutricionist pranë Institutit Kulinar në Ranzi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Tanila. Jemi kënaqur me të gjithë këto festat. Tani është fazë krize. Por realisht është e vërtetë domethënë se festat e vitit të ri nuk janë koha e përshtatshme për të numëruar kaloritë. Pra nuk vlen kjo shprehje. Faleminderit. Të numërojmë kaloritë. Edhe duhet të shijojmë ndonjëherë, jo vetëm të numërojmë kaloritë dhe të rrim tërkohën me frikë ndaj ushqimit. Se ushqimi nuk duhet të kemi frikë. Thjesht duhet të gjejmë një balans të mirë se si të konsumojmë dhe si të ushqemi. Dhe normalisht çfarë edhe e përmendë pak edhe më përpara, pas darkës së vitit të ri, ndodh pikërisht ajo gjendje psikologjike që kam ngrënë shumë o bobo, tani si ta shfryj stomakun, jam tepër i fryr, por na ka ngel edhe çik panetone, na ka ngel edhe pak përshes, na ka ngel edhe pak gjel, kështu që duhet edhe ti rishfrytëzojmë dhe ti përdorim ato përsëri, se nuk mund edhe ta hedhim ushqimin ashtu, por duhet të gjejmë një balans. Dhe në fakt njerëzit hera herës orientohen drejt këtyre dietave detox të shpejta. Dhe në fakt dietat detox nuk ekzistojnë, ato janë thjesht një mit, pra nuk ka një produkt që ty të detoksifikon trupin tënd. Ti ke parafërsisht shumë organe, ke mëlçin, ke lëkurën, ke zorrën, ke mushkrit që janë organe që kryejnë dita ditës detoksifikimin, veshkat po ashtu. Pra janë këto organe të cilat ty ta kryejnë këtë proces në vetvete dhe ti nuk ke nevojë që të marrësh një produkt të jashtëm për ta bërë këtë proces, vetëm do të kujdesesh për këto organe sepse ato ta realizojnë vetë. Dhe duke pasur këto organe, atëherë detyrimisht duhen disa produkte të cilat kompania Neranzi pa diskutim ofron një gamë shumë të gjerë dhe shumë të madhe të produkteve të ndryshme, të cilat edhe sa të përdorshme, por ndonjëherë ja harrojmë rëndësinë dhe mënyrën e përdorimit të tyre, sepse kemi në përditshmërinë tonë dhe thjesht rinë aty tek rafti, duke na përshëndetur me dorë sa herë hapim dollapin, por kur nuk i marrim. Ne jemi të kënaqur që i kemi bler, po thjesht i shohim siç na shohin. Cilat janë këto produkte që duhet ja dim vlerën edhe më shumë, në mënyrë të veçantë këto ditë? E para do filloja në fakt me lëngun e limonit. Atëherë është një produkt i cili relativisht ka goxha aciditet dhe duke pasur një aciditet, atëherë ai na ndihmon duke balancuar pH-in e stomakut tonë. Ne gjatë momentit të konsumimit, duke qenë se kemi konsumuar dhe një sasi shumë të lartë yndyrore, sheqerore dhe të kombinuara të dyja së bashku, e vështirësojnë shumë punën e tretjes dhe normalisht stomaku lodhet, gjaku largohet nga muskujt dhe ndjehemi të lodhur sepse duhet të kryejë procesi tretjes, sepse vetë pH-i i stomakut nuk arrin dot ta përpunojë. Se ne nuk kemi një makineri bluarse aty në stomak, por kemi disa enzima, kemi këtë aciditetin, i cili bën këtë bluarjen metabolike në mënyrë të ngadaltë. Dhe duke konsumuar pak lëng limoni, edhe pse në paketim të tillë është goxha me vlera të larta ushqyese, sepse sigurohet që të merren limona të freskët dhe bëhet një pasterizim i lehtë në mënyrë që të rritet të ketë një jetëgjatësi të caktuar, atëherë lëngu i limonit do na ndihmojë për të ulur pH-in, aktivizon disa enzima, pepsinën kryesisht, e cila është një enzim që vepron mjaft mirë në pH acid, dhe në të njëjtën mënyrë marrim dhe vitaminën C, që është një antioksidant shumë i mirë, por njëkohësisht duke ndihmuar mëlçin, duke ndihmuar veshkat, duke ndihmuar lëkurën tonë në mënyrë të tillë që të gjitha së bashku të lehtësojnë procesin e tretjes. Ne në kompani në fakt kemi lëng limoni të tillë, i cili vjen në këtë format, por kemi edhe një version tjetër, i cili është goxha më interesant, është një limon Ku është diferenca e tyre? japonez. Japonez? Po, është limoni yuzu, vjen në këtë paketim të tillë, pa diskutim të njëjtat vlera ushqyese përmban edhe ky paketim, pra ka acidin citrik, ka vitaminën C,
ndihmon në uljen e pH-it, është një alkalizues shumë i mirë, pra dhe na hidraton njëkohësisht. Duhet të kemi parasysh se ne kemi konsumuar edhe sasi të larta të kripës gjatë këtyre ditëve, dhe kripa dihet që sa më tepër të konsumojmë, aq më tepër ujë do mbajmë, por sa më tepër ujë të mbajmë, aq edhe më pak të hidratuar do jemi. Kështu që është dhe një alkalizues shumë i mirë për të ndihmuar që të balancojmë sistemin ton limfatik. Okej. Atëherë, diferenca ndërmjet limonit yuzu dhe limonit normal është thjesht shija. Pra, ka një shije karakteristike pak sa më interesante, pak më të veçantë nga çdo lloj limoni tjetër që ne kemi provuar. Kështu që për çdo që mundet të ketë kuriozitet, mund të gjeni të gjitha pikat e dyqaneve të Nerantit. Interesante për të provuar në fakt. Si konsumohet gjatë ditës, nga një glëng kështu tek tuk? Apo? E tretur në një gotë me ujë. Okej, në rregull. Kështu konsumojmë edhe ujin, pra hidratohemi, marrim edhe të gjitha vlerat është pak se e fortë, domethënë në momentin kur e shoqësh dhe më e trashë, kështu që është më koncentrat duket. Okej, mirë, vijoj më tej duke treguar edhe ju dhënë një informacion mbi të tjera produkte që ju i gjeni tek Neranti të nevojshme në ditët e postfestave. Një tjetër produkt që është pikërisht ky që na përshëndet sa herë hapim rafti. Ç'është, na thuaj pak. Është rigoni. Rigoni. Po. Rigoni. Është ajo erza që ne e mbajmë aty për vite të tëra me radhë dhe harrojmë ndonjëherë që e kemi, dhe madje për vite ripërdoret se e hedhin të përsheshi, por për marinime, okej. Por nuk mjafton vetëm ai marinimi në mënyrë të tillë që ne t'i marrim vlerat ushqyese. Rigoni do ishte ideal pas festave për të konsumuar në formën e çajit, sepse ndihmon peristaltikën e zorrës son, duke mbrojtur gjithashtu edhe mukozën e saj, duke qenë se kemi konsumuar sasi të larta të këtyre produkteve, dhe normalisht zorra bëhet pak sa dëmbele në ato momente, çaji i rigonit e ndihmon mjaft mirë duke bërë atë lëvizjen si firzamonik, duke e kaluar ushqimin nga pika A në pikën B paksa më lehtë në mënyrë të tillë që ekskretimi jon të jetë paksa më i thjeshtë dhe ne mos të kemi komplikacione. Njëkohësisht është një antiviral i mirë, kështu që një rrugë dy punë, edhe meqense jemi në periudhë të temperaturës të ulta, edhe sezon festash, por kemi edhe disa viroza në qarkullim, atëherë e ndihmojmë edhe në këtë anë metabolizmin ton. Një tjetër element, goxha i rëndësishëm do thoja për pas festave, do ishte dhe përdorimi diçka pikante. Okej. Janë pikërisht tabaskot, në pikat e dyqaneve të Nerantit ndodhen disa tabaskot të ndryshme. Kanë diferencë nga njëra tjetra, besoj? Atëherë, të gjitha janë speci fermentuar praktikisht. Tabasko është një speci fermentuar për të gjitha ata që mbas edhe nuk e din. Është pikërisht fermentimi që e bën shijen e këtij speci kaq të veçantë, por duke e konsumuar ata, por jo në sasi të lartë, pra duhet të kemi parasysh dozën, sepse më pas kryejmë një proces të kundër nga ai që dëshirojmë. Ndihmon në aktivizimin e metabolizmit ton, duke qenë se kapsaicina dhe piperina që ndodhet tek tabasko është goxha, le të themi, një element që ndihmon metabolizmin ton të aktivizohet më tepër, nxit termogjenezën. Ne nuk do ndihemi dhe aq të lodhur pas konsumimit të ushqimit. Pra, gjaku që do largohet nga muskujt tonë në rastin se nuk do konsumojmë diçka pikante, do kthehet në normalitet duke na ndihmuar që të jemi edhe më aktiv për mos të kemi edhe atë përgjumjen, duke zgjedhur të kombinojmë qoftë secilin prej këtyre paketimeve të ndryshme. Diferenca është thjesht tabasko e shile është paksa më e butë në krahasim nga tabasko e kuqe. Vjen fortësia e shijes pikante. Ndërsa tabasko tjetër është tabasko chipotlet, është një lloj tjetër kombinimi me një spec, i cili thjesht ka një shije paksa më të veçantë. Kështu që të treja së bashku. Diferenca, sepse për shikoja, unë këtej kam një qofte hamburgeri që të thotë ka diferenca në kombinimin e tyre për mish, për sallat, për po pyes se jam vis tani se më duken të lezetshme. Varet nga preferenca personale. Okej, mirë. Nuk mund të them domethënë një recetë. Në rregull. Jo, thash mos ndoshta ke parasysh jeshilja, sallat mendova kështu në tymen. Jeshilja është paksa më vibrante, domethënë ka si një aromë paksa më të veçantë nga të tjerat. Personalisht, me se e kam provuar, dhe më pëlqen më tepër jeshilja se sa shijet e tjera. Okej. Unë kam këtu dy ambalazhe të tilla që do doja të më ndihmoje ti çfarë janë, por ndërkohë Psyllium dhe Garcinia Cambogia. Po i mbaj për ju nga shtëpia çfarë janë. Okej, më trego. Bëhet fjalë për Psylliumin dhe për Garcinia Cambogia. Atëherë, meqense Psylliumi është një fibër dhe ne gjatë këtyre ditëve jemi ngarkuar, atëherë zorra jon ka nevojë që të lëvizje. Dhe Psylliumi është pikërisht, le të themi, ai eskavatori për zorrën tonë, duke
ndihmuar që të kapi ato mbetjet ushqimore dhe për t'i larguar nga sistemi jonë në mënyrë të tillë që ta shfrymë atë stomakun tonë. Dhe madje nuk kemi nevojë të konsumojmë tepër sasi nga psiliumi, mjafton një lugë çaj e tretur në një gotë me ujë, apo madje mund ta hedhim edhe tek buka, mund ta hedhim edhe tek smoothie-on, apo mund të bëjmë edhe omlet me atë. Madje ne bëjmë disa bukë proteinike në shkollë, po. Pra me miell bajame, psilium, të bardhë veze, dhe realizojmë disa topa të vegjël, të cilat janë dhe elastik, por janë dhe goxha proteinik, por nga ana tjetër furnizojnë edhe me fibra për të ndihmuar tretjen tonë. Dhe garcinia kambodgje nga ana tjetër është një frut tropikal. Kjo, se po lexoja. Okej, humba unë këtu. Është një frut tropikal i cili në fakt ne nga ky frut marrim vetëm lëkurën e tij. Dhe në lëkurën e këtij fruti është një element i cili quhet acidi hidroksicitrik dhe është pikërisht ky ai elementi i cili ndihmon qelizat tona në mënyrë që mos të depozitojnë yndyrë. Pra, karbohidratet e tepërta që kemi konsumuar në momentin kur sistemi jon insulin, hormonet tona dhe çdo gjë tjetër nuk funksionojnë siç duhet, ka një tendencë për t'i depozituar këto karbohidratet e tepërta si gjendra yndyrore. Garcinia kambodgja ndihmon në aktivizimin e një enzime përkatëse që pengon këtë veprim dhe këto karbohidratet që ne konsumojmë, ato shfrytëzohen nga qeliza për të konvertuar në energji në mënyrë të tillë ne as nuk shtojmë ato kilet që në fakt nuk është se i shtojmë menjëherë, por është ajo mbajtja e ujit në trupin tonë, por e ruajmë veten tonë nga shtimi i kileve të tepërta. Gjithashtu, ndihmojnë në rregullimin metabolik, se ndonjëherë njerëzit mund ta marrin si produkt dhe thonë, ky do më bëj mrekulli, do më dobësoj menjëherë, por nuk ekziston një produkt që do dobëson, ekziston një produkt që do ndihmon metabolizmin tënd. Dhe pistili i kajsisë, herë në fundin e kishim pistilin e kumbullës në fakt, unë me vete kam marrë edhe pistilin e kajsisë këtë radhë. Unë e kam shumë shef, ndoshta sepse lidhet pak edhe me, domethënë e kemi traditë apo jo, të frutave të ndryshme dhe më pëlqejnë në fakt. Pistil nga fruti i kajsisë që në këtë rast çfarë funksioni na kryen? Do kryej funksionin e laksativit. Atëherë një laksativ i butë, ndryshe nga fibrë, ndryshe nga tabasco, nga rigoni që ndihmon peristaltikën, dhe limoni që ndihmon në alkalizim dhe në aciditetin e stomakut. Pistili i kajsisë do ndihmojë si një laksativ i butë, duke ndihmuar që zora jon të kryejë atë detoksin në thonjza apo atë shplarjen e saj më shpejt dhe në këtë mënyrë ne nuk do kemi ato fryrë diskomforte gjatë ditës. Gjithashtu, një snack i mirë për të gjithë ata që do duan i kanë mbaruar panetonia dhe do duan diçka të të ëmbëlshëndetshëm. Po. Alken, nuk e di sa minuta kemi, po unë kam nevojë edhe për një këshill të vogël nga ty. Deri ku mund të themi që reziston organizmi ynë në kuptimin një njeri që është mësuar të ketë një regjim ushqimor. Pra, nëse ne e zhbëjmë për 1, 2, 3, 4 ditë, kemi bërë një dëm të madh? Jo, absolutisht nuk kemi bërë një dëm të madh. Ndryshimi nuk vjen për 1 ditë, për 2 ditë, për 3 ditë, madje edhe për 1 muaj, sepse metabolizmi jonë është goxha kompatibël dhe goxha i përshtatshëm në vetvete. Kemi një aftësi goxha të mirë që të adaptohemi, një lloj siç adaptohemi ndaj temperaturave të ndryshme të sinës, që vishemi apo gjatë verës që kemi një tendencë më tepër për të veshur më pak. Një lloj dhe metabolizmi ynë adaptohet me ndryshimet tona ushqimore. Nëse ne konsumojmë më pak, ai do e mësoj veten e vet të shpenzoj më pak kalori. Nëse ne do konsumojmë më shumë, ai do e mësoj veten e vet. Okej, po flasim sikur është njëri, po. Është ai momenti që të thuaj marrim veten e vëm përpara. Okej. Do mësohet për të djegur akoma edhe më tepër kalori. E rëndësishme për ne është që mos ta abuzojmë më tepër se ç'duhet këtë gjë dhe të rikthehemi përsëri në normalitet duke konsumuar sasinë e dur, shpeshtësinë e dur dhe produktet e duhura. Alken, unë të falenderoj që kemi së bashku një bashkëpunim të gjatë në kohë, të uroj një vit të suksesshëm ty, në Ramzit pa diskutim, një vit me suksese me të mira, edhe të presim përsëri në studio në 2026. Faleminderit edhe ti Anila, shpresoj që edhe për ju të jetë një vit goxha i suksesshëm në 2026 do na gjej akoma me produkte më tepër, me tema më interesante dhe me energji të reja. Faleminderit shumë, faleminderit Alken. Mirë, shkojmë tani në publicitetin e radhës. Vila vazhdon, nuk mbarojmë këtu sot.